Në Tiranë jetojnë 598.000 banorë, nga të cilët 500.000 janë të moshës mbi 15 vjeç. Shumica e banorëve, 51.6%, janë të gjinisë femërore, teksa 48.4% janë meshkuj. Numërimi i popullsisë deri më der në tetor të 2023-shit tregoi se 300.000 njerëz në kryeqytet janë të martuar, dhe këto përbëjnë shumicën në raport me beqarët, ndërkohë që janë edhe 10.000 të divorcuar. Kryeqyteti është përballur me një dinamik ndryshimes gjatë dekadës së fundit, duke tërhequr mira banorë nga qendrat e tjera urbane e rurale, por edhe banorë të cilët kanë lindur jashtë vendit. Shifrat tregojnë se 97.9% e banorëve në Tiranë kanë lindur brenda vendit dhe 2.1% kanë si vendlindje një shtet tjetër. Ndërkohë, sipas origjinës, banorët autokton Tiranës janë 398.000 ose 53%, teksa të tjerët vinë sipas radhës nga Dibra, Kuksi, Korça e Fieri. Të fundit, banues në Tiranë që kanë si vendlindje Lezhën kanë peshë më të ulët me 2% ose me rreth 14.000 banues.